Deri tani kjo procedurë është zhvilluar. Kemi kaluar dy kandidaturat në Komisionin e Ligjeve dhe kaq, presim seancën. Ishte një votim unanim me të gjithë. Me sa u duk aty ishte diçka shumë mirë kuptuesme. Unë mbështet kandidatura në fjalë dhe besoj do të ngelet thjesht procedura formale në mbledhjen e kuvendit. Ju keni një detyrë shumë të rëndësishme për mbajtjen e zgjedhjeve parlamentare të 25 qershorit, të cilat kanë kaluar në pikalvar shumë gjatë diskutimesh. Si e prisni, si e parashikoni punën tuaj? Atëherë për mua ky rast sigurisht që është sfidë, është vlerësim, është dhe kënaqësi. Kam 20 vjet që aderoj në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe besoj jam i vetmi me këtë eksperiencë. Gjithsesi, kjo është një punë që nuk bëhet individualisht. Kam dëshirë dhe kam bindje që është ekipi ai që ja del, por patjetër që kërkojmë dhe mbështetjen të gjithë faktorëve të tjerë, të partive politike, të kandidatëve, të medias dhe gjithë kujt që mundet të ketë akses në një proces zgjedhor. Mendoni se do të vështirësoj punën tuaj fakti që nuk keni shumicë në komision? Të mos bëhemi pesimist, shpresoj që kolegët do të gjenë arsyen, jo vetëm kolegët, por të gjithë trupat që vendimet i marrin në zbatim të ligjit. Kjo është ajo që kërkohet nga të gjithë, besoj. Faleminderit.